Siç e keni parë, siç e keni me Suel Çelën dhe me bandat e Elbasanit. Mos u bëj fasadë e Edisit, Suel Çelës dhe bandat e Elbasanit. E di shumë mirë ti, ti e di shumë mirë. Ti e di shumë mirë me Fluturaçkën, Atëherë, që mos u bëj mëkatesh ke. fasadë. Ti e di Mos u shumë bëj mirë me fasadë. Fluturaçkën, Mos u bëj çfarë fasadë. mëkatesh ke. Mos u Ti bëj e di shumë mirë fasadë. mëkatet e tua. Mos u bëj Të nderuar kolegë, shkel mbi votën e demokratëve, mos shkel mbi Ju votën e opozitarëve. Të nderuar kolegë, kjo është mbledhja e parë e sesionit të vitit 2024. Besoj mjafton, mund ta, do të thënë, e para njëherë, unë po të shohem pak, edhe të shtrëngoj dorën kështu si burrnesh, sepse të rrish aty edhe t'i kthesh në atë formë, me atë qetësi që ke bërë ti aty, me thënë drejtën, Fluturaçka, bravo qoftë. Nuk ta dhash dorën do ta ditë, kemi komunikuar bashkë, po kjo qetësia jote është për të admiruar. Edhe sikur ti t'ishe gabim, prap ti ke të drejtë. Jo, unë kisha të drejtë, pse kisha të drejtë? Ja të Tjetër, po shpjegoj jo, flas, ajo pse që ti kisha ke të bërë. drejtë. Mënyra si erdhën ishte fyse. Sikur të më kishin dërguar një SMS, le të vërtetojnë, që më kanë dërguar një SMS në mbrëmje. "Flutra, mos e hap komisionin të nesërmen, sepse na prish punën neve opozitarëve." Njëherë unë nuk isha pjesë e projektit të tyre dhe nuk dija asgjë se çfarë ndodhte në projektet e tyre, në planet e tyre, apo jo. Unë kam qenë i një fryme tjetër, që kam thënë dhe në parlament dhe në komisione, unë do të zbatoj kushtetutën. Aty jem për të zbatuar kushtetutën. Jam betuar në kushtetut dhe do dal ashtu me ato lloj principe. Gjithsesi, nëse do të më kishin çuar një SMS, do thotë që unë duhet kisha reflektuar, apo jo. Por asnjë gjë, se këta erdhën për të më ndëshkuar. Dhe unë këtë nuk ja fal dot, edhe ja thash. Unë as Zotit nuk ja fal të më ndëshkoj mua. Unë ata erdhën dy ish ministra. Kjo më ka ardhur keq. Jo, Gazbardhi më shumë se Jo, dy Flamuri më i ish ministra. përmbajtur. Jo, Dy ish Flamur ministra. nuk ka më i Flamuri përmbajtur. shkuli mikrofonin. Shkuli mikrofonin. Jo, nuk më kujtohet kjo, po Flamuri shumë i përmbajtur. Po Gazbardhi, jo, nuk jo, nuk më Flamuri kujtohet. pastaj, Flamuri e bër, jo, Flamuri e pastaj e trashi pak më vonë kur e kuptoi që nuk ishte aq i fortë sa Gazi, kur e kuptoi që nuk ishte aq i fortë sa Gazi, mas disa orësh reflektoi që nuk ishte qenë aq burr sa Gazi, sepse ç'bëri? Po tani Sepse ç'bëri? shpirt bukur nuk është ai tani? Shif si ç'bëri Flamuri. Mbushi televizionin në një moment që unë në gjatë intervistave sqaroja se çfarë kishte ndodhur me dy ish ministrat e Partisë Demokratike, Flamuri dilte në për televizion dhe thoshte ne nuk do atshkërojmë parlamentin, nuk do atshkërojmë PD-n. Në rregull, ja ku e kanë akuzuar grupin parlamentar, e kanë berishizuar e ku di unë çat ose nokuzuar edhe partinë, le të vazhdojnë me një parti të nokuzuar. Unë do ta atshkëroja, po, është e vërtetë. Do të doja të jipja asaj pjese që më takonte, aty ku kisha hijen time, fytyrën time, portretin. Tani për ta mbyllur fare këtë, si u përgjigjesh ti akuzave që ky qëndrimi yt apo dhe sjellja juaj ka qenë pro ose interferonte me socialistët? Me socialistët. Po. Me socialistët. Kjo është akuza që Sigurisht, ai që që e u di, kanë bërë. ata që e dinë që flirtojnë me socialistët, do të dinë se si flirtohet me socialistët. Më mirë le të pyesin, më mirë pyesni, këtë pyetje bëjeni socialistëve, sepse e dinë në pastaj Fluturaçka opozitarizmin e vet e ka të dokumentuar. Nuk është njeri që bën prapa skena, prapa vija. Unë e kam të dokumentuar. Çdo video, çdo fjalë, çdo qëndrimi imi është i dokumentuar se për natyrë e kam dhe natyrën që nuk rri dot të mbaj çdo gjë brenda. Ndoshta jam më tepër se ç'duhet, po them, jo naive, s'është naive, por që e sinqert, po mos kam asgjë për fshehur. Unë di një gjë, ajo është fjala e Mark Twainit që e vërteta s'ke nevojë ta mësosh përmendsh apo jo. Unë kam thënë vërtetën, kështu që asnjë gjë s'kam mësuar përmendsh. Sa për flirtin me socialistët, s'kam pas nevojë, sepse kam hyrë si opozitare dhe jam opozitar. Unë jam opozitare me të djathtët, lëre më me socialistët. S'ka. Pastaj janë shqiptarët, e di shqiptarët se çfarë opozitarizmi kanë bërë në parlament. Në parlament. Zonja Çka, vim te arsyet. E ta mbyll, se më duket sikur e lash pa plotësuar. Po. Një gjë ka një gjë shumë të rëndësishme në jetën time. Jo se kam në një jetë askete, në një njeri që ka dëshirë të bëjë një jetë spartane dhe nuk i hyn gjërat. Jo, edhe mua më pëlqen komoditeti gjithçka. Por nuk është kjo që e shtyn jetën time, që të kem punët e rregulluara me socialistët, se për fat mirë, për shkak të jetës që kam, s'kam asgjë për të rregulluar, s'kam nevojë për asnjë gjë. Të vetme gjë që kisha nevojë të provohesha deri në fund. A mundet politika të ciflos ndonjë gjë në personalitet? Kaq. Qoftë se kam bërë këtë detyrë, që politika s'më ka ciflos asgjë në personalitet, jam e qetë, vdes e qetë. Vijmë te arsyet, sepse i lamë meqë u zhvendosëm te çështja e raporteve tuaja me Gazment Bardhin. Ju dha disa, me thënë drejtë ju tha 30, po nja nja 7 a 8 i dha te 2-3 të parat. Po. Me thënë drejtën. Po. Tani, ë ju thatë një fjalë që mua më ngeti më do ta tërheq me piskatore dhe ta vë si titull madje, mungesa e reflektimit. Po. Nga e prisnit këtë, nga kush e prisnit? Sepse ju përmendët disa emra se një pjesë aty janë arsimuar dhe në perëndim, kanë një bagazh të mirë, një formim të mirë, fjala vjen zonja Jorida Tabaku, Ali Mehmeti që rezultuan edhe më të votuarit. Se tani kur i do populli, e do, ky është fakt, nuk është fakti im. Absolutisht. Apo dhe personalitete të tjera në po. Partinë Demokratike. Po. Nga kush e pret ti që të thonë atje, siç shkruajti njëri që lideri i ardhshëm i Partisë Demokratike do jetë ai që do shikojë Sali Berishën në sy dhe do t'i thotë Zoti Berisha, largohu! Po edhe nga këta të dy, sepse kanë nga Jorida Tabaku. Dhe zoti Ali Mehmeti, sepse kanë arsye, kanë arsye. Çfarë arsye? Kanë arsye në votimit të, të mbështetjes që kanë nga shqiptarët që ta bëjnë këtë gjë, sepse Partia Demokratike nuk duhet të ndrequr për njërin ose për tjetrin, duhet ndrequr për shqiptarët dhe ti ke edhe një përgjegjësi. Sepse ka një gjë që unë kam pas si shqetësim kur e kam parë në kohët e fundit, po? ka qenë një lloj nevoje Për t'i shpjeguar zoti Berisha që ajo s'ka qenë zonja Tabaku, s'ka qenë kundra Berishës. Zonja Tabaku ka qenë pro principeve të saj dhe ka mbajtur ato principe siç i ka menduar ajo. Kështu që nuk e ka nevojë këtë lloj përçarje dhe nevoje për shkelje syri zoti Berisha. Ajo ka qëndrimet e veta. Megjithëse, po. megjithëse kam përshtypjen edhe zoti Berisha në një farë mënyre ka është përpjekur ta kurojë dhe staturën e saj brenda partisë. Çështja është këta njerëz, i pari vetë Flamur Noka, duhet të kuptojë Flamur Noka që ka hyrë deputet sot pa u votuar. Këta njerëz, pavarësisht kodit, kodin e kanë justifikuar, e kanë votuar vetë. S'është vetëm Noka, zonjë? Jo, po flas për Nokën sepse është sekretari i përgjithshëm i partisë. Dhe sekretari i përgjithshëm, nënkryetar, katër nënkryetarë partie kanë përgjegjësinë. Pastaj mos shkojmë tek ta. Zoti Berisha vetë. Tani vijmë te zoti jo, Berisha. Këtu te zoti Berisha. Qëndrojmë te zoti Berisha. Po, Okej, do të qëndrojë, do të qëndrojë zoti Berisha? Po. Shumë mirë. Atëherë garanton çfarë garanton? Zoti Berisha e di shumë mirë që nuk garanton më asnjë gjë. Për dy vjet, mund të jetë dhe më shpejt, por për dy vjet ne shkojmë në zgjedhje të tjera. Vazhdojmë ne prapë po këtë lokale, atëherë ne do të humbim edhe ato 3 4 a 5 a 6 sa kemi komunarë që kemi, do t'i humbim dhe ata nëse ne do të vazhdojmë kështu. Tashti duhet dikush duhet të kujtohet që kjo gjë duhet të shkundet. Unë, nëse e mban mend, po. Zoti Qafoku, unë kam patur një platformë diku nga prilli i vitit 2022. Vetë nuk kam qenë aktive ato vite, ato muaj, sepse kam pas me disa probleme personale shëndetësore, por ama qëndrimet e mia i kam thënë qartë dhe është botuar në prill të vitit 2022. Si e mendoja unë, quhet platforma Kurcio, që lidhet me gjeneralin e famshëm romak, i cili në momentin që u hap gropa e madhe dhe këto fat fatthënëset rekomanduan që duhet sakrifikohej gjëja që kishim ne, që kishin romakët më të shtrenjtë, që të mund të mbyllej gropa në forum dhe të prosperonte Roma. Dhe ky Kurcio i famshëm, Marko Kurcio i famshëm, u hodh vetë, bashkë me artruinat e veta, me armët e veta, bashkë me kalin e vet, u hodh në gropë, edhe romanët hodhën gjithë ça kishin stolira gjëra dhe u mbyll gropa dhe Roma prosperoi. Pra, duhet të bësh një sakrificë. Nuk janë kot edhe gjërat që. Dhe ju po i bëni thirrje zotit Berisha që të largohet. Kjo platformë, kjo platformë e kam thënë në prill 2022. Jo, iku ajo në prill 2022. Tani tani çfarë duhet të bëj tani? E di çfarë nuk ndodhi. Me me demokratët nuk ndodhi pajtimi i demokratëve. Nuk ndodhi kurrë. Bashkimi. Pajtimi, deri te bashkimi është proces tjetër. Procesi i parë, çështja e parë, ne nuk u pajtuam. Jo, Bardhi, Bardhi u pajtua me Berishën. Jo, u pajtua Bardhi për interesat e veta, por nuk u pajtu pjesë de, demokratët e Bardhit. Nuk shkelën kurrë demokratët e Bardhit dhe të Fluturës në Partinë Demokratike. Kurrë. Ky është pajtimi. Pajtimi është pajtimi është proces tjetër, bashkimi është proces tjetër. Jo, 8 janari pastaj është njolla e zezë. Kurse 8 janari pastaj Në filtrin tim, uroj të mos jem e gabuar, dyshime kam, por mund të jenë të vërtetuara, që 8 janari është një gjë e inskenuar. Nga kush? Nga liderët e PD-së. Unë dyshoj shumë. Pse duhet të Jo, prit prit këtu. Pse duhet të beton? Unë kam një pyetje publike. Pse duhet të betonohej e të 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 të, të fortifikohej? Partia Demokratike. Ne jemi në demokraci. Zoti Qafoku, ne jemi në demokraci. Por pas se s'kam qenë aty, prandaj po pyes. Se nuk kam qenë në proces, nuk kam qenë në 8 janar, nuk kam qenë në procesin e fortifikimit. Po ku ishit? Dhe autorët e fortifikimit, po e shpjegova pra, kam qenë për arsye shëndetësore. problem personal. Domethënë mbas 18 dhjetorit unë nuk kam qenë në këto procese ah. deri në në kthimin në qershor. Dhe zoti Bardhi e ka fortifikuar me zotin Basha. Këto dy njerëz do të japin llogari para shqiptarëve. Jo, tani më zuri makina mua, e them unë shpesh këtë. Po. Tani, Zoti Basha thoni ju, me zotin Bardhi e kanë fortifikuar për të ndodhur kjo në bashkëpunim me Berishën? Pse duhet neve? Pse duhet, jo, pse duhet neve? Ë, pse duhet ta shtynim ne zotin Berisha që të vinte si triumfator, si njeri që i takonte partia, i takonte selia? Të vijë ta marrë, ne jemi demokraci. Ne jemi në demokraci. Jo, jo, ka shkresa, ata po vinin ka shkresa, me forcë. Ka letra, ata po vinin me forcë. Ka, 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 ka polici shtetërore, jemi në demokraci. Ata po nxjerrin nga, këto po forma, nga zyra. Ç'janë këto forma, ç'janë këto forma. Ku janë këto forma? Prandaj pra ky është problemi, se në këtë shtet nuk njihen letrat, po s'njofte letrat. Ky është problemi në këtë vend. Në këtë vend do t'i bëjmë neve Jo, atëherë po ta bëj pyetjen ndryshe, po. se më kujtua Franc Vranitzky. Për mua, për jo, mua, jo, jo, ja tash ta mbaroj këtë. Po? Për mua U ftua zoti Berisha të bënte atë. Këta tani donin që zoti Berisha të dilte hero i madh që e meritonte partinë dhe ta merrte pas partinë dhe të ngriheshin alibi mbi alibi, apo këta donin ta diskreditonin zoti Berisha. Unë këtë nuk e ndaj dot. Kam frikë se është e para, që këta të gjithë e dinin që duhej bërë kështu, sepse në momentin që gjërat, po them po shkallmohesh, në atë moment çdo gjë ra në fash. Ça bëjmë? Me, kush është... me kë bëjnë këta, me kë bëjnë këta tani? Kush është, kush ishte engjëlli dhe kush ishte djalli? Pastaj, pastaj, e gjitha ajo çfarë çfarë rrodhi mbas saj, e gjitha ajo çfarë rrodhi mbas saj. Dorëheqja e zotit Basha, fshehja e zotit Basha, sepse përderisa ne shkuam në këtë përplasje të madhe të janarit, po? nga e cila rrjedh gjithë ky cianuri, ky cianuri që që thithim ne, po, që thithim ne sot, është shkak i asaj beteje. Cianuri, ë? Po, cianuri. Helm. Sepse këta nuk morën asgjë nga ai cianur. Demokratët sot janë të idhnuar, të përçarë, të thyer, të poshtëruar me njëri tjetrin, prandaj duhet pajtimi që kanë shkaktuar këto të tre, tre bët, që flas për tre bëtën. Tre bët. Këto tre bët e famshme. Berisha? Basha edhe ky, Basha, Bardhi ky në miniaturën e vet. Po edhe ky në miniaturën. Pyetja ime, kush është engjëlli, kush është djalli zonjë? Unë kam përshtypjen se janë mëkatarë të tre. Mëkatarë një lloj të tre. S'ka engjëll. Engjëll s'ma do menja se ka mes tyre të treve jo. Tani. Sepse, po të kishte njëri engjëll, po, po e zem, ja, kam dëshirë ta them se engjëll ishte zoti Basha, meqenëse ka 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 luajtur. Jo, jo, jo. Basha engjëll. Ka aktruar, jo, ka aktruar, ka aktruar engjëllin. Aq sa dhe edhe unë kam besuar që ai ishte engjëll. Thonjëza gjithmonë. Një vit, e kam kërkuar disa herë, pse them, pse kam dyshimet e mia, nuk i akuzoj, kam dyshime të forta, pse? Gjithë kohën, gjatë kohës, po flas, pranvera e 2022-shit, vera e 2022-shit, deri tek e famshmja darkë e Ukës, ku u zbuluan, s'kishte më, s'kishte më ku fshiheshin më, pra një vit kanë luajtur, te Uka Farm, darka e, e, e asaj mendimi ndryshe, u hodhën shashkat për ata që, që, që mund t'i merrnin tymosjen, për ata që mund ta thithnin tymosjen, po? dhe dhe e, disa herë kam kërkuar në mbledhjet e grupit, kam thënë pse nuk vjen zoti Basha? Duhet të vijë. Dhe duhet të vazhdojë betejën. Ti vërtet u dorëhoqe. Ai u tërhoq. Ai u tërhoq. Një vit humbi fare. Pastaj mas një viti erdhi konkurroi. Ne ishim detyruar ta çonim partinë në zgjedhje. Atë parti sa ishte, aq sa ishte. Në konflikt, në konflikt, sepse kjo parti garoi. Dhe ç'ndodhi mas ardhjes së Bashës? Nga 105.000 vota në maj të vitit 2023, ne kemi rezultuar sot, Euroatlantiku ç'është, as 20.000 vota. Pra ky erdhi për të shkatërruar 100.000 votat. A mos është ky dorëzani i Sali Berishës? Pyetja ime publike. Jo, pyetja është me vend, po pyetja ime për ju është zonjë, si s'e ke njohur ti Lulzim Bashën? Jo, jo inteligjenca jote. Jo, prap nuk e nuk nuk më fal, inteligjenca jote, formimi yt dhe përvoja juaj është e tillë që Shiko, e kupton uh, zoti Qafoku, unë kam përvojë njerëzore. Kam përvojë, për shembull, më mirë i njoh personazhe se njerëzit të gjallë. Duhet ta kuptoni, përderisa krijoj personazhe. Dhe kam dhe ju thash, kam atë dozën e besueshmërisë të gjërat. Politika tashi ma ka mprehur. Tani jam dyshimtare. Se kam thënë si është e mundur të sheh tjetri burri në sy dhe të gënjen. Si është e mundur? Unë ja lejoj në një dozë, po tani po kapërcej nga, po bëj step out nga nga politika dhe po them njerëzoren. Unë ja lejoj një gënjeshtër të bardhë gruas, si Sepse në rrethana të caktuara. Duke qenë seksi i dobët duhet të dalë, apo jo, nga rrethana të caktuara, po të gënjejnë burrat. Në politikë kam parë, për herë të parë, kam njohur dhe më parë, po që të gënjejnë për arsye, për arsye politike?